Hiqja e rezervës së vules apostile nga qeveria greke çlirojnë nga sorollatjet dhe kostot financiare mira shqiptarë që aplikojnë për dokumenta në vendin fqinj. Por çfarë është vula apostile? Kjo është vula që vendoset mbi dokumentat e aplikuesve shqiptarë për shërbime të ndryshme në Greqi. Aplikime për shkollë, dokumenta të gjendjes civile, dëshmi penaliteti, vendime gjyqi dhe një sër dokumenta të tjera pajisen me vulën apostile në Ministrinë e Jashtme, të shkruar në dy gjuhë, anglisht dhe frëngjisht. Drejtori i shërbimeve konsulore në Ministrinë e Jashtme tregon për Vision Plus lehtësitë që krijojnë tashmë për emigrantët. Një qytetar shqiptar në Greqi ose në Shqipëri nuk është i detyruar të paraqitet pranë përfaqësisë ambasadës së Greqisë në Tiranë ose pranë përfaqësive tona diplomatike konsulore në Greqi. Me marrjen e vulës apostile, e cila merret pranë drejtorisë së çështeve konsulore në Ministrinë për Europën dhe Punët e Jashtme, dokumenti njihet automatikisht nga autoritetet në të dyja vendet. Deri dje, për një legalizim, një qytetar shqiptar ishte detyruar të paguante rreth 30 euro për se cilin dokumentin do të legalizonte në ambasadën greke. Tashmë, qytetar shqiptar do të paguaj vetëm 200 lekë të reja. Por aplikimi për vulën apostile mund të bëhet edhe nëpërmjet zyrave të postës. Qytetari shqiptar, kudo që të ndodhet, në cilin do qytet të vendit, i dërgon dokumentin për apostilim në rastin konkret dhe detyrimi jon është që dokumenti t'i përponohet dhe të kthehet brenda 24 orëve në qytetin nga cili ishte dërguar dokumenti. Greqia ishte vendi fundit në Europë që nuk kishte vendosur regjimin e vulës apostile me Shqipërinë. Ky vendim ishte pjesë e negociatave Bushati-Kocias gjatë takimeve në Kretë dhe Korçë. Vetëm vitin e kaluar kanë aplikuar për legalizim dokumentash 210.000 persona, ku veç kozë dhe sorollatjeve në dyert ambasadës greke, kanë paguar 6.3 milion euro për legalizimin e dokumentave të tyre.